Bet. Ky është kampionati kombëtar I debatit, I cili për të 9 vit radhazi organizohet dhe shkollën nga Shiaku që është profesorë I bërë. Kemi 2 skuadra me nga 8 antarë, si përse do formati, dhe ky format ka dhe një jurist për vlerësimin, në pas të këtë vlerësimin që kemi marrë për qatë trajnimet që kemi bërë nga mësuese profesorë Shahid Ajdabogën, me që dhe se kam përmërë që të edicion, që shumë për në bezë Shahidës për gjithë trajnimin, në mënyrë se si ka dashur të sjellë dhe se që është një element shumë I veçantë për gjithë të vitë që është vërtet përshtatur me çfarë do të mosha ambjenti që kemi të siaset të këtij kampionati. Nga ana tjetër do të falenderoj Eugena Gjokën, e cila na ribashkohet në ridipet, në gjykim. Eugena është asistent pedagoge në Fakultetin e Shkencave Sociale, po kështu edhe pjesë I këtij formati për disa vitesh, Gerta Muço nga organizatori Burnetik për të 9 vit radhasi në trupën e gjykatës dhe në këtë debat do të vlerësojmë që janë drejtuesi organizatës së Burnetit. Shumë faleminderit që na prisni çdo herë në klubës. Edhe faleminderit edhe mësuesve që ju kanë sjellë këtu. Një dorë tërkitje për mësuesit. Mirë, pa humbur kohë do të fillojmë debatin dhe do të diskutojmë pikërisht për temën duhet të bëhet grumbullimi I veçantë I mbetjeve organike I detyrueshëm brenda vitit 2026. E di që shumë pak kohë, por ndonjëherë argumentet nuk janë kaq fortë sa në që ta realizojmë se ose nuk duhet ta realizojmë sepse është e pamundur. Dhe kjo do ndahet përmes qëndrimit, që do të ftoj shkollën 16 shtatori tek lobi votim, zgjidh një nga aty edhe grupi tjetër mund ta hapi për çështje transparencë. Edhe zbulojmë kështu në qëndrimin në skuadra në debatin e parë në debatin e skuadra. Kundër, pro do t'jetë Naim Frashi, e drejtojmë nga kamera, të lutem. E këto debate regjistrohen edhe pastaj mund t'i gjeni lehtësisht tek faqja e Erdit, faqja e publikuar edhe në Instagram, në diçka se ka zhvillimeve dhe përgjithësi. Shumë rëndësishme që t'i bëni follow dhe like, nëse nuk pas debatit. Mirë, nga ky moment keni 7 minuta kohë përgatitor, që do të thotë secili nga ju ka të drejtën që t'jap argumentat, mund të bashkëveproni me njëri tjetrin, mund të thurni strategji, mund të ndryshoni radhën e paracaktuar. Të 8 antarët duhet flasin në mënyrë të alternuar duke filluar nga skuadra që marrë qëndrimin pro. Në rastin konkret, shkolla Naim Frashi do të hap debatin përsa I takon temës duhet të bëhet grumbullimi I veçantë I mbetjeve organike I detyrueshëm brenda vitit 2026. Suksese. Unë quhem Stivi Shpani, jam pra e nderuar juri, të nderuar bashkëmoshatar. Unë quhem Stivi Shpani, jam nxënës I Naim Frashit. Sot ne jemi mbledhur këtu, pra jemi pro temës grumbullimin e mbetjeve brenda vitit 2026. Fillimisht do doja të parashtroja tezën se çfarë ne konsiderojmë mbetje dhe çfarë janë këto mbetje. Atëherë mbetjet janë çdo objekt të cilin ne konsiderojmë të padobishëm dhe rrjedhimisht e hedhim. Rrjedhimisht këto ne I hedhim pavarësisht dëmeve që shkaktojnë në midis. Dhe sipas do doja të filloja me një statistikë. Sipas Euronews Albania, 865.000 ton mbetje janë grumbulluar. Pra 360 kg mbetje janë grumbulluar për individ për 2025.
gatimi të grumbullimit të këtyre mbetjeve është efekti toksik që ka në mjedis. Ka filluar prodhimi i implanteve për grumbullimin e këtyre mbetjeve, çka ka sjellur reduktimin e efekteve kimike që kanë në mjedis. Faleminderit. Përshëndetje që të gjithëve, nderuar jurit, nderuar bashkëmoshatar, ne paraqesim argumentet kundër mbledhjes së mbetjeve dhe për mendimin ton ne duhet të lidhim në 3 aspekte kryesore. 1 është kostoja, 2 është infrastruktura dhe 3 është vullnetariteti që ne do hasim nga popullsia, sepse nuk është diçka që do bëhet nga 1 ose 2 persona. Në momentin që ne flasim për të bërë një ndarje të mbetjeve, duhet bërë nga gjithë popullsia në mënyrë që të ketë një efikasitet 100%. Gjithashtu ne nuk duhet të harrojmë që riciklimi në Shqipëri është 10 deri në 18%, e cila nuk mund të rritet në një kohë kaq të shkurtër. Përshëndetje. Unë quhem Megi Sula dhe detyrimin për grumbullimin e mbetjeve organike brenda vitit 2026 do ta konsideroja jo thjesht si një procedurë, por si një emergjencë ekologjike. Si fillim, problemi sot nuk është vetëm tek sasia e plerave, por tek degradimi anaerob i tyre. Mbetjet ushqimore të mbyllura në qese plastike, pa praninë e oksigjenit, dekompozohen, duke u kthyer në reaktor kimik, ku si produkt ne përfitojmë metanin, i cili ka një efekt 28 herë më negativ se dioksidi i karbonit mbi ngrënien globale, dhe lixiviatin, një lëng acidik dhe toksik, i cili përveç se ka aftësi brejtëse, depërton urat në toksor të tokës duke i kontaminuar ata, duke ndikuar drejt në shëndetin ton dhe duke shkaktuar pikërisht erat e pakëndshme. Përmes ndarjes së mbetjeve organike, ne kalojmë në dekompozim aerob, ku ulim sasinë e erave të pakëndshme dhe eliminimin e vatrave të hapura të infeksionit në rrugët tona. Përmes ndarjes i përfitojmë lëndën e parë dhe me përzierje ne përfitojmë një faturë shëndetësore të cilën ta paguajmë të gjithë herë apo vonë. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Estel Gjoka dhe sot dua të them faktorin kryesor sepse ky projekt nuk mund të bëhet në vitin 2026. Pjesa kryesore është mungesa e fondeve. Pra viti nuk është shumë i përgatitur për këtë projekt. Dhe kjo pagesë që bie në krah qytetarëve dhe gjithashtu dhe asaj pjesë që nuk ka pagesa shumë të larta dhe ka një ekonomi dhe targera shumë të ulta. Një element tjetër është që familjet mund të bëjnë ndarjet nëpër shtëpia, nëpër koshat, por ne nuk kemi infrastrukturën e duhur ta mbështesim këtë. Pra mbetjet bashkohen sërish në të njëjtën vend, do të venden të gjitha në Përshëndetje, unë quhem Marsta Kaplani, falenderoj parafolitën për argumentin e dhënë, por unë mbaj në shtypje në temën. Grumbullimit të tyre mbetjeve organike është një burim shumë e rëndësishme dhe i vlefshëm për bujqësinë tonë, sepse grumbullimit të tyre kthehet në një kompost, pra në një lëndë ushqyese organike për tokën, që është shumë e veçantë për bujqësinë. Sipas një studimi i bërë nga Environment Studies, është vërtetuar se në vend që ne t'i lejmë mbetjet të kalben në kosha pa kontroll, ne mund t'i përpunojmë ato dhe kjo mund të kthehet në një lëndë ushqyese organike që ndihmon tokën në strukturën e saj, në rritjen e përqindjes së lëndëve organike dhe gjithashtu ul ndikimin e plerave kimik në bujqësinë tonë. Kjo do të sillte dhe rritje të aktivitetit bujqësor në mënyrë natyrore. Në vende si Australia, që është vendosur ky lloj sistemi, atëherë ne kemi parë shumë përfitime dhe gjithashtu është krijuar një industri e mirëfillt e industrisë së kompostit. Nëse ne mund të përfitojmë kaq shumë nga ky lloj sistemi, pse duhet ta humbasim këtë lloj për arsye të tokë? Përshëndetje, unë quhem Aurora Doti. Dua të vlerësoj për argumentin, ishte mjaftueshëm i qartë dhe i saktë. Unë mendoj që çdo gjëje ka një kosto të lartë. Që kërkon kohën e saj. Ne mendoj që nuk mund të lidhet dot kjo kosto brenda vitës, se familjet e pallatet kanë përgjegjësitë e tyre dhe kanë detyrime të shpejta. Prandaj mendoj që kjo gjë do ta realizonte
Përshëndetje, unë jam Maja Delile, falenderoj paraforcit për argumentin, por më duhet i kundërshtoj debatuesin e dytë për infrastrukturën. Ajo nuk duhet të përdoret si një mungesë, si një justifikim për të mos vepruar, por në të vërtetë detyrimi ligjor është pikërisht ajo çka e shtyn infrastrukturën për të zhvilluar. Gjithashtu mendoj se është e nevojshme të analizojmë edhe ndikimin e drejtë për drejtë që ka pikërisht kjo politikë në reduktimin e emetimeve të gazeve serë, por gjithashtu në luftën kundër ndryshimeve klimatike. Menaxhimi i duhur i mbetjeve organike ndikon pikërisht në reduktimin e emetimit të metanit, ku mbetjet organike hidhen në mënyrë të pakontrolluar në landfille, ato dekompozohen në po të njëjtën mënyrë, duke prodhuar kështu metan, një gaz disa herë më i dëmshëm se vetë dioksidi i karbonit për ngrohen globale. Sipas United Nations Environment, rreth 8% e mbetjeve e emetimeve të gazeve serë vijnë pikërisht nga mbetjet organike dhe ato ushqimore. Gjithashtu sipas European Environment Agency, përpunimi i kontrolluar i biombetjeve është pikërisht nga mënyrat më efektive për reduktimin e impaktit klimatik të qyteteve. Kjo tregon qartë se kjo politikë nuk është thjesht një mënyrë e pastrimit urban, por përgjegjësi globale për reduktimin e impaktit ton mbi klimën. Prandaj lini një reflektim thelbësor, nëse ne kemi mundësinë për ta reduktuar impaktin ton në klimë, apo me implementim politikave konkrete, a kemi të drejtë për mos ta kryer këtë veprim? Faleminderit. Përshëndetje, unë quhem Ana Estrefi. Mendoj se në ky proces nuk do të jetë i detyrueshëm, sepse çdo gjë e detyrueshme do të hasë revolta nga publiku, dhe nga ky moment që do të hasë këto revolta, cili do të kemi edhe protesta ose të kërcësim. Dhe kjo do të sjellë gjithashtu jo një lehtësi shumë të shkurtër të këtij procesi, pra Atëherë unë jam Jonela, falenderoj paraforcën për argumentin e thënë, por unë jam pjesërisht dakord. Sepse grumbullimi i detyrueshëm i mbetjeve organike është edhe një mënyrë dëshirësimi për qytetarët, sepse nëse qytetarët zgjohen çdo ditë dhe bëjnë po të njëjtin proces, kjo për ata do të kthehet si një zakon dhe jo si një detyrim. Duke u bazuar tek të dhënat e European Environment Agency, 30 deri në 40% e mbetjeve ishin organike. Pra, ato prekin pothuajse çdo familje dhe këto familje duhet të jenë ata të cilët duhet të ngrihen dhe të shqetësohen për këtë problem. Që prek jo vetëm ata, por edhe gjithë shoqërinë ku ata bëjnë pjesë. Nuk mund të lëmë pa përmendur edhe vendet ku është vendosur ky sistem, ku mund të përmendim Gjermaninë edhe Austrinë, ku kanë pasur rezultate goxha të qarta, dhe pse jo të mos të bëjmë të ne, nëse është një gjë e mundur, sepse detyrimi mund të kthehet në një formë ndërgjegjje për qytetarët dhe vetëm jo një kufizim, siç ata e kanë marrë kohëve të fundit. Përshëndetje, quhem Riskeçi dhe unë them se ndarja e mbetjeve organike është pothuajse e pamundur brenda vitit 2026 për shkak të bindjes së individëve. Për vite me radhë ndarja e mbetjeve ka qenë ineksistente, por kështu dhe shumë fusha të tjera le të themi të përveç ndarjes organike dhe mbetjeve ose plastikës ose të tjera. Për vite me radhë ka qenë inekzistente dhe nevojiten 4 deri në 5 vite të paktën për realizimin. Nëse do realizohet brenda vitit do kishte kosto tepër të lartë. Përshëndetje, unë jam Indi Vali, falenderoj paraforcën për argumentin e dhënë, edhe pse nuk jam dakord. Grumbullimi i detyrueshëm i mbetjeve organike ndihmon në krijimin e një ekonomie qarkulluese ku mbetjet i kthehen në burim dhe janë problem. Sipas European Commission, rreth 40% e mbetjeve urbane janë organike, e cila do të thotë se ato mund të riciklohen dhe mund të përdoren përsëri si kompost si energji. Në qytetet ku kjo metodë është përdorur, kemi një efekt real ku kemi ulje të mbetjeve në landfille me 50%. Dhe nga kjo metodë kemi përfitim të dy fish, kemi reduktimin e ndotjes, kemi dhe përmirësimin e cilësisë së ekonomisë. Pyetja kryesore është e arsyeshme që 1/3 e mbetjeve tona të shkojë dëm kur ne mund ta çojmë në fitim? Prandaj kjo nuk është thjesht një zgjedhje mjedisore, por një metodë që ndihmon që të ndërtojmë një ekonomi më efikase dhe më. Përshëndetje, unë quhem Elisa Demi dhe do doja të flisja për afatin kohor të kryesë këtij projekti. Si fillim do të ishte e vështirë që ky projekt të kryente në një vit përbashkë me rregulla të reja, ligje të reja dhe me mbetjen e mbetjeve ekonomike. Gjithashtu qytetarët gjatë një kohë do të bëjnë gjatë të mësohen me këto rregulla që do të bëjnë vit pas vite dhe do të jetë një buxhet i caktuar me Përshëndetje, jam Altida Leshaj. Dëgjuam nga palja kundërshtare se zbatimi i këtij sistemi është i vështirë, i parakohshëm apo edhe i kushtueshëm, por pyetja ime është, nëse jo sot, në cilin landfill tjetër do ta gruposim këtë vendim?
Argumenti im sot mbulon një dimension që shpesh harrohet, I cili është punësimi. Grumbullimi I mbetjeve organike, përveç se një çështje mjedisore, është edhe motor I ekonomisë vendore. Sipas Organizatës Ndërkombëtare të Punës, në sektorin e grumbullimit dhe diferencimit, mundësohen afërsisht 18 vende pune për 10.000 ton mbetje të trajtuara, krahasuar me vetëm një vend pune në sektorin e djegjes. Gjermania, si pionere e këtij sistemi, deklaron se ka mundësuar 250.000 vende punësimi vetëm në sektorin e grumbullimit dhe kompostimit. Në Shqipëri ka 61 bashki, nëse secila bashki do të mundsonte 10 vende pune në këtë sektor, I bie 610 familje që marrin një të ardhur dinjitoze. Nëse jo tani kur dhe nëse jo ne kush. Përshëndetje, më quhem Erin Begaj dhe për mendimin tim grumbullimeve Falenderoj parafolësin për argumentin e tij, por në këtë pikë është e qartë se argumentet paraqituara nga pala kundërshtar nuk qëndrojnë plotësisht me realitetin. Ato ndalen te vështirësitë si kosto edhe mungesa e infrastrukturës, siç u përmend nga shumë debatuesi 2 dhe I 3, por ato na shkalojnë realitetin. Veprimi nuk është mirë zgjedhje, ai është një domosdoshmëri. Zbatimi I kësaj reforme brenda vitit 2026 nuk është një ide izoluar, por një standard që përputhet me praktikat europiane. Sipas politikave të Bashkimit Evropian për mbetjeve, ndarja biombetjeve është tashmë një detyrim që prej vitit 2024, pikërisht sepse ato përbëjnë 30 deri në 40% të mbetjeve urbane. Madje, organizata si Zero Waste Europe theksojnë se ndarja biombetjeve është një nga masat më efektive për uljen e erave të këqija, sikur u përmend nga debatuesi më parë. Pra, argumentet kundër na flasin për kosto, për vështirësi, për mungesë infrastrukture dhe mosbindje të propulsisë, por nuk na ofrojnë një alternativë reale. Sepse të mos vepruar sot do të vuash më shumë nesër, si në ekonomi, ashtu edhe në mjedis. Ky debat nuk është midis komoditetit të ndryshimit, por midis veprimit dhe pasojave të mosveprimit, sepse e ardhmja nuk ndërtohet duke pritur, por duke vepruar. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Karolina Shala dhe doja të thoja për argumentin që kanë thënë grupi tjetër, për grumbullimin e mbetjeve organike që unë personalisht mendoj se nuk është efikase për të bërë brenda vitit 2026. Grupi kundërshtar ka thënë që disa mënyra të ndryshme se si diçka një lëvizje e tillë mund të bëj pjesë, por duke listuar edhe të gjitha argumentet e tjera që kanë thënë edhe të grupit ton, nuk është mjaftueshëm kohë që ka mbetur në 2026 për ditë një lëvizje të tillë të ndodhi. Dhe diçka e tillë tashmë është fokusuar edhe te gjeneratorët e mëdhenj si restorantet, hotelet dhe është shumë e vështirë që diçka të tillë të bëhet e ligjshme te çdo person në këtë vit dhe ta zbatojnë të gjithë. Faleminderit. Mirë, faleminderit dyja skuadrave për debatin e parë, debati I cili kërkon pak më shumë impenjim nga të gjithë, por jo më kot edhe debati liderit ka nevojë për bashkëpunim, për grup, sepse të 7 antarët e tjerë të skuadrës do duhet që ta suportojnë dhe ta mbrojnë liderin. Në këtë përballje do të kemi Steven dhe Justinin, që është djali I 16. Këto janë zgjedhjet që për skuadra respektive për të përfaqësuar nga të dy djemt për një nga temat spontane, që do ta zgjidhë Eugena. Arsimit publik është forma më e mirë e edukimit. Pra, tema do të jetë ndjekja e arsimit publik është forma më e mirë e edukimit. Temën për gjatë kohës përgatitore. Pra, ndjekja e arsimit publik është forma më e mirë e edukimit. Tani do ndajmë edhe qëndrimin pro dhe aktivi. Pro. Pra Stivi do të mbaj qëndrimin pro, publik, kundër do të jetë Justini.
Nga ky moment keni 7 minuta kohë përgatitore.
Pro do të jetë Stivi, do të pasohet pastaj nga Justini që mbajnë qëndrimin kundër. Nga 2 minuta për secilin, 4 ndërhyrje në total. Okej, suksese. Atëherë, unë jam pro ndjekjes së arsimit publik, pra arsimi publik është forma më e mirë e edukimit. Arsimi publik është ajo forma e edukimit ku ti merr arsim dhe edukohesh, ndërkohë që tarifat për sa i përket këtij edukimi janë pothuajse falas në krahasim me arsimin privat. Atëherë, le të themi se sapo ke mbaruar 9 vjeçare. Ke 2 zgjedhje, të marrësh arsim publik ose të marrësh arsim privat. Këtë do zgjidhje. Atëherë unë do jap një rast konkret. Unë kisha rastin të shkoja tek shkolla private Turku Dozal. Aty duhet paguaja rreth 6.000 euro për të pasur një edukim të rregullt në krahasim me arsimin publik, pra do shkoja tek gjimnazi që jam aktualisht në Infrashi, ndërkohë që do merrja të njëjtin nivel edukimi. Për sa i përket kësaj teme, dua të kapem në 3 pika kryesore. Kostoja më e ulët, diversiteti dhe konkurenca më e lartë. Kur flas për kosto më të ulët, pra tarifat janë më të ulta për sa i përket arsimit publik, në krahasim me arsimin privat. Ndoshta mund të kapet pjesa e bursës. Atëherë, do të them diçka, sepse arsimin privat, momentin që ti se dhe arsimi privat ka leverti për sa i përket kësaj, ulet edhe bursa jote dhe me pak fjalë të paguash paguajnë në fillim. Diversiteti. Në shkollat publike hasen njerëz të statuseve të ndryshme në krahasim me arsimin privat, ku zakonisht janë shtresat e larta dhe më të kamura, ato të cilat pra vendosen në të njëjtat salla dhe klasa. Ndërkohë që në arsimin publik kemi edhe konkurrencën më të lartë, duke qenë se vjen përballë dhe përballen lloje ndryshme nxënësish që vijnë nga shtresa të ndryshme dhe nga statuse të ndryshme, ato zgjerojnë perspektivën e tyre duke marrë nga moshatarët të cilët mund të mos jenë të njëjtit status. Faleminderit. Duke falenderuar parafolësin tim për argumentat që dha, por nuk jam dakord. Duke e nisur për shembull me tarifat e nevojshme. Në momentin që një nxënës zgjedh të vazhdojë shkollën, pra pas 9 vjeçares nuk zgjedh të vazhdojë një profesionale të futet në punë, ai tregon që ka zgjedhur të ardhmen e tij. Dhe në privat, përveç sado që ti të paguash duke investuar për të ardhmen tënde. Pse? Sepse bursat, siç e the edhe ti, janë më të plota. Gjithashtu, në momentet që ti je në përfitim të shkollës, si të shkuar dhe për të parë se si zhvillohet mësimi në fakultete të ndryshme që ti ke prirje për të shkuar. E zëm unë si një inxhinier i ardhshëm të shkoj në një fakultet inxhinierie, që si zhvillohet mësimi, në mënyra e zhvillimit të orëve, përgatitja që kërkohet, nota e tjera. Gjithashtu, privatet kanë një mësim më interaktiv. Çfarë do të thotë? Ka orë zyrtare më plota. Ka një mësim më të avancuar për libra të përshtatur, për lidhje me nxënësit që ketë dëshmëri akoma më të lartë të mësimit, por ama edhe një staf ndihmues për nxënësit në çdo paqartësi që ai mund të ketë. Pra e thënë për mbledhur, shkollat private kanë kushte të mira. Si mjekësore, që kanë temperatura kondicioniere dhe të tjera, por ama edhe mësimore. Faleminderit. Atëherë, do doja të kundërshtoja parafolsin, e vlerësoj çdo argument që Pala e dha, por ne duhet të pranojmë realitetin. Çdo njeri ka dëshirë të investojë për të ardhmen e tij, por nxënësit vinë nga shtresa të ndryshme. Pala kundërshtare përmendi tarifat dhe për sa i përket kësaj do doja të kapesha me faktin që shkollat private kanë rrezik më të lartë për të mbyllur. Dhe në momentin që ato kanë rrezik më të lartë për të mbyllur, gjitha ato akreditimet që ato japin bie poshtë. Pra me pak fjalë, në momentin që këto shkollat private mbyllen dhe ti dëshiron të vazhdosh punë, këto janë mbyllur dhe ti me pak fjalë nuk e ke marrë fare arsimin e mesëm. Pala kundërshtare u kap edhe tek mësimi më interaktiv. Për këtë nuk mund të bie dakord.
Pse? Unë jam nxënës i Naim Frashërit. Naim Frashëri gjithë e dim që është shkollë publike. Dhe ne kemi pra tabelat, të cilat janë smart board, të cilat na ndihmojnë gjatë gjithë kohës për të pasur një mësim sa më interaktiv dhe për kushtet më të mira. Për sa kam qenë në atë gjimnaz, gjithmonë kemi pas kondicionerët dhe smart boardet që të na ndihmojnë me këtë që të na ndihmojnë për të pasur kushte sa më të mira dhe cilësi sa më të mira për të pasur mësim sa më. Do doja të jepja një shembull për sa i përket tek Aleksandër Mojsiu, që ofrohen mundësi për semestër jashtë shtetit, që universitet publik, gjë që i mundson studentëve përballje me informacione të ndryshme nga vende me bashkëpunim me shkollat italiane. Shkollat publike gjithashtu kanë mundësi të lidhen me shumë organizata, duke krijuar mundësi të reja për nxënësit me konkurse të ndryshme. Në ndryshim nga arsimi privat, i cili ka lidhjet më të cunguara, të cilat mund të jenë një shtet ose një universitet, ndryshe nga publiket që janë shumë të tjera. Faleminderit. Gjatë dokumentave që ti dhe një shembull në Mosgabera të Gudëzarit për 6.000 euro në vit. Atëherë ne nuk duhet të harrojmë që ti shkon në një universitet ose në një gjimnaz ose në një privat duke parë fitimet e të ardhurat që ti ke. Ka gjithmonë më të lira, ka dhe më shtrenjta. Ka private që shkojnë 25.000 euro, 50.000 euro në vit. Ka dhe që janë 25.000 për shembull. Nuk kemi drejtë të shkojmë te një mesme teme. Gjithashtu në një konkurs i fundit në lidhje me shkencat që u zhvillua, pra festivali i shkencës, 3 shkolla jo publike, pra private, u shpallën fituese për zonën e Durrësit. Mësimi dhe njohuritë merren njësoj, por mënyra e zhvillimit të orës mësimore është ndryshe në privat. Bën që të përthithet një sasi më e madhe njohurish nga nxënësit dhe kuptueshmëria të jetë më e lartë. Pse? Sepse nuk ngelet vetëm në teori. Lexo, dëgjo, zgjidh ushtrimin, ik në shtëpi. Por ama ti ke mundësinë që ta praktikosh teorinë që ti merr. Dhe në momentin që ti e praktikon, ajo të bëhet si një test. Për shkak se ti ke kuptuar dhe din se si kuptohet. Dhe jo thjesht përmendur si një poezi që e mëson, e thu, e harron mas 2-3 ditësh. Pra është praktika ajo që ka rëndësi. Gjithashtu jo të gjitha shkollat kanë të njëjtat kushte. Duke ditur që shkolla juaj mes është pjesë e Qarku Durrës, Qarku Durrës është një bashki e madhe. Dhe për sa kohë që është një bashki e madhe, dhe financimet që i ka për shkollat shtetërore janë të mëdha. Për shembull, në shkollë që është një bashki e fortë, Groja është duhet të naftë. Janë kalorifera naftë. Dhe kjo kërkon një shpenzim më të lartë dhe që të marrë në tezësh. Parafolsi përmendi një rast konkret për sa i përket praktikave që përmban shkolla e tij. Duhet të përmend që si program i BE po bëhet detyrim në të gjitha shkollat e arsimit publik që të shtohen investimet. Dhe do doja të bëja një pyetje. A ndryshon cilësia në varësi të pagesës për shkollat? Jo, nuk ndryshon. Arsimi, pavarësisht publik apo privat, supozohet të jetë i njëjtë dhe ashtu është. Edhe e tha dhe vetë që informacioni është i njëjtë, përmbajtja është i njëjtë. Por përmendet që shkollat private janë shumë praktike. Do thoja që kjo nuk është e vërtetë. Duke qenë se Bashkimi Evropian me reformat po e bën mësimin më interaktiv pothuajse në të gjitha shkollat publike. Gjitha këto shkolla, gjithë ky arsim, pra gjitha shkollat që i përkas arsimit publik po bëhen edhe më empirike. Pra po i përkas, po përshtaten edhe më shumë përsa me mësimet dhe me ato studimet të cilat do doja të përmendja që degët e studimit në universitetet publike njihen edhe më shumë. Pra jashtë shtetit, pra do studiosh, ke një mundësi më të madhe që të ndjekësh një universitet publik, të kesh mësimin të sa të ndjekësh një privat dhe thua ka ajo frikat që ato mos ndjekë. Faleminderit. Atëherë, duke falenderuar gjithmonë për argumentat që ti dhe, unë
doja të shtoj diçka që unë jam sot në shkollë, nuk jam nesër. Dhe derisa të zbatohen reformat e BE-s, unë kam mbaruar punë. Kam dalë në punë, jam në një profesion dhe neve na intereson realiteti. Dhe realiteti është ky, që kreditet e shkollave private kanë qenë dhe janë akoma deri në momentin që flas më të larta. Pra kursat kanë një njohje më të gjerë dhe jashtë vendit, përveç se brenda. Përveç aktiviteteve, asimore që përshkruan që të ekskursioneve ose aktiviteteve të ndryshme, ka një qëllim i cili do të akoma më i qartë në lidhje me mësimin. Pra në aktivitet mësimor, ti të mësosh diçka që ta përdorësh. Nuk lidhet thjesht ta mësosh për vallë siç po thoya shqiptar, por ta mësosh se pse është ajo. Pse është këtë. Mësosh çdo gjë e saj në ndryshme, sepse nëse ti arrin të kuptosh, arrin të shpjegosh të kaprosh idenë dhe atë që ti profesor. Ndërsa ti thjesht mëson teorikisht dhe je sa për të zgjidhur një ushtrim, unë flas në mënyrë të shprehur, në mënyrë që i themi të gjitha argumentet ashtu siç janë. Përpëjmë pjesë nëse pra bursa, çmimet më të ulët, edhe pse privatet janë shkolla që kanë financime më të larta të themi, kjo bëhet e mundur nga pagesat që sa zhvillohen dhe kjo bën të sillen laboratorët që të kanë në shkollë. Pothuajse në çdo lëndë ato që ti mëson fëmijë mund të shkosh në kursë profesionale. Ato që ti mëson informatikë nuk do të kesh thjesht si të mësosh Excel dhe PowerPoint dhe sa të kesh programe të vetë. Edhe të ndryshe, ti për pagesën që bërë ti të marrësh shërbimin e tyre. E cila është ajo që të intereson, në mënyrë që të vazhdoj të sillrat e bash. Atëherë, pra parafolsi u kap me faktin që shkollat private japin një mundësi më të mirë për një mësim për të qenë më interaktiv. Kjo është e vërtetë. Por pse do paguaj unë një shumë aq të madhe, ndërkohë që ekziston një shkollë publike që më ofron të njëjtat kushte? Apo paguaj për hiç gjë? Dhe fakti që shkollat në të ardhmen mund të mbyllen. Kjo më rrezikon mua edhe vendin e punës, edhe universitetin, sepse kjo diplomë që kam marrë nga ky arsim nga kjo shkollë apo universitet privat më rrezikon vendin e punës. A ishte kjo për hiç gjë? Po. Edhe fakti i pranisë laboratorëve, edhe kjo mundsohet në shkolla publike. Dhe si shembull konkret të përdor përsëri, megjithëse nuk është i vetmi gjimnaz publik në vend që i ofron këto kushte me laboratore për të gjitha shkencat për të qenë sa më afër atyre reaksioneve dhe asaj teorisë që po mëson. Pra njësoj si në gjimnazën private edhe në gjimnazët publike, biologjia, kimia, fizika, informatika, të gjitha shkencat mësohen pra jepet teoria dhe mësohet nga atë praktikës. Dhe përsa i përket dhe një shembull për arsimin publik dhe arsimin privat, cili nuk jashtë akreditohet, është Universiteti Western Balkan, në kontrast me një universitet në universitetet e mjekësisë shqiptare që janë publike, të cilat faleminderit. Atëherë, unë fillimisht doja të thoja buxhetet e larta për projekte që ka private në ato, pasi siç thash më parë, shkolla shkollore në përgjithësi me bashkëtë diferencave që ato kanë. Shkollat private kanë si kriter që në çdo privat që ti do shkosh ti këto shërbime do i kesh. Ndërsa shteti kërkon financime nga bashkia në cilën ndodhet. Pra çdo shkollë shtetërore është e njëjtë. Ti po merr shembull shkollën tënde, unë dashtimen, duke bërë lidhjen me bashkitë. Pra, aq fonde sa ka bashkia, aq shërbime do marrë ti në shkollë, por ama mos harro që për çdo lloj gjëje që ti bën aty në shkollë, do e paguash një tarif. Një tarif pastrimi në fillim të vitit, një lidhje me provimet e tjera. Shkolla private gjithashtu ka sigurime të larta,
e cila në ditët e sotshme, në aktualitetin që ne jetojmë, është një kriter i domosdoshëm. Pasi po shohim një vjeçar, që nuk e vënë të realiteti. Duke dhënë një rast konkret, një mik i afër në familjen time u diplomua në Universitetin e Poka, i cili i mundsoi studimet e mëtejshme në Amerikë, duke i siguruar punë dhe shtëpi. Pra, tarifa që ti ke paguar të shërben për të ardhmen që ti don. Duke vazhduar në mënyrë që sjellën privat në shtet ndryshon. Në shtet se mësuesi që ke më afër dhe të japin mundësinë që ti ta ndryshosh sjelljen. Kjo bën të mundur që nxënësi mos t'i marrë seriozisht në disa raste, se gjithmonë ekzistojnë prototipa. Pra sjelljen e keqe vetëm një herë i bëhet rrugë. Në momentin që bëhet rrugë shumë e vështirë për të hequr, ndërkohë që privati bëre gabimet, plotësoj vetë tek në shtëpi. Nuk je për atë. Dhe ti shkon për me mësua atje, nuk je pse të durosh, si që të bëjnë të tjerët një herë, 2 herë, 3 herë. Ai shkon të mësosh. Faleminderit dy liderave, ne tani do marrim pak kohë për të bërë vlerësimin, kështu që pa ju prishur punë e di që shkoj keq, do të lutesh të tentuosh të për jashtë dhe na prisin sapo të njoftojmë për të marrë rezultate.
Përshëndetje, sigurisht do e nisja me një falënderim shumë madh për të dy skuadrat për debatin që na dhuruat. Sigurisht ka vend për përmirësim dhe kam 2-3 këshilla të vogla, sepse do ju duan në rast se ju do jeni pjesë e 16-shes dhe do jeni në debatet në Tiranë. Do ju sugjeroja fillimisht kontrollin e emocioneve. Është shumë e rëndësishme që në nivelin e grupit, duke ne i mirë kuptojmë absolutisht, por është shumë e rëndësishme që në nivelin e grupit, kur secili nga anëtarët ka të minutshin folur, të arrit të menaxhojë emocionet në mënyrë që të shprehë të gjitha ato që dëshiron të thotë. Sigurisht nuk është ndonjëherë shumë e nevojshme që thjesht të recitojmë ato që ne mësojmë nga tema që e kemi marrë paraprakisht, sesa të dëgjosh debatuesin tjetër. Ne kemi edhe si një formë që ka debaton mirë për debaton në rregull, kështu që është shumë e rëndësishme që në një debat të dëgjosh. Unë them prej disa viteve në Redibate të si frasë që Redibate nuk vjen me qëllimin që ne të bëjmë një debat në mes shkollash edhe ta mbyllim aty, pra fiton njëra skuadër, njëra partij. Unë mendoj që kjo nuk është as pak qëllimi i Redibate, përkundër, qëllimi i Redibate është me bazat e të menduarit kritik, të debatuarit në mënyrë që nesër në shoqëri kemi të dini dhe të kemi aftësinë të debatuarit me rregull, siç ndoshta nuk e shoh shumë shpesh në ambientet tona. Do ndalesha pak tek argumentat, të cilat për hir të së vërtetës tek shkolla 16 shtatori nuk është se kishin të përfunduara ose nuk është se ishin të përfunduara deri në fund. Kishte disa herë. Tu vlet them që në nivel grupi shkolla në një trashë si ishte më strukturuar dhe vlet përmet debatuese 6-7 që ishin nuk kemi ndër debatuese të cilat përveç se thonë një argument përdoren edhe elemente që ne i vlerësojmë ashtu si situatë grupi, humori dhe qëndrimi. Nuk e di sa do i merrni parasysh, por unë do dëshiroja të thoya që ti vini re në mënyrë që debatet të tjera të shkëlqejnë. Ju uroj shumë suksese dhe fiton të mirë. Mirë, për sa më takon, padyshim që ishte një debat që unë prisja pak më shumë. Por kuptoj edhe faktin që kemi të ri, në mësuese profesionale para që pa gjithë një shtatori i thet sportit të debat, por ndoshta kjo nuk e ndihmon edhe në përgatitjen që disa. Por kjo duhet na depurojë pjesëmarrë një aktivitet të tillë. Qëllimi Eugena është një kampionat në një lojë për
Mirë, pikët do t'i japi Eliverta. Mirë, unë nuk dua të zgjatem, dua të falenderoj dy zyshat për punën e mirë që kanë bërë. Është një rezultat i mirë, por të gjitha ato të gjitha ato çfarë thanë portofolësit e mi qëndrojnë sepse patëm një debat që u përsërit shumë. Dhe kjo është një problematikë që kemi hasur kohët e fundit shumë shpesh. Ndaj është një motivim për ju që të punoni më shumë. Pikët për sot janë: Shkolla 16 Shtatori 204 pikë, Shkolla Naim Frashëri 208 pikë. Suksese!